Jemi rikthyer, jemi në studio të dashur miq dhe ja po e shijonim në fakt Insert së bashku me të ftuarin e përhershëm programit Ardiani Sufi, Alketi sapo është larguar, mirë se erdhe aty. Po ne si po e shijojmë gjithë veprën. Patjetër. Tiranës. Mbi të gjitha veprën, mbi të gjitha veprën. Shumë elegant dhe ti je përshtatur dhe veprën. Gjithashtu. Adi, mirë. Si zakonisht. Besoj që publiku menjëherë vëmendjen e ka këtu tek muri i studios sonë, edhe tek vepra e parë që ne do të prezantojmë, që është një vepër nga artisti Buron Kaceli, natyre qet, vaj në kanavat, spërmasat janë 40 dhe 50 cm dhe çka është e veçante, është një vepër e freskët, megjithse vitet janë të konsiderueshme. Është një vepër e vitit 1988, të dashur miq, që ne e propozojmë me çmimin fillestar 2000 euro. Impakti në fakt duhet shijuar nga afër, kështu që unë besoj që nëse ju keni interes për këto lulet freskat pranverës, të kumbllat apo çfarë janë në këtë tablo, duhet vini ta shijoni atë nga afër, sepse ka shumë po shumë dikim dhe të përcjell një freski edhe më të madhe nga ajo çka mund të duket. Adi, si të vjen ty kjo natyrë e qetë? Po, të flasësh për Buron Kacelin, do të flasësh në radhë parë për familjen Kaceli. Buroni është rritur me artin e të bukurës, pra gjithë historia e tij që është nga fëmijëria deri si një artist i konsoliduar në familjen Kaceli, që ka një histori të jashtëzakonshme për artin shqiptar, pa dyshim që e ka pasuruar shumë Buronin qysh nga fillimet e tij. Është një artist që ka rreth 10 vepra në koleksionin e Galerisë Kombëtare, që është shumë e rëndësishme, dhe ky vaj në fajazit ose në karton, i 88-s, pa tjetër që jo thjesht shënjon atë kohën, por shënjon edhe ato fillimet, do më thënë, të një eksperimentimi të ri që kishin artistët. Shë një artist i cili e dëshiron shumë natyrën, gjithashtu natyrën e qetë, portretet, ka një kontribut përse i përket kostumeve populore dhe sidomos të Shqipërisë mesme, do më thënë shuhet shumë edhe në kompozimet e ti, por edhe në evidentimin artistik të kostumeve populore në tërsi, dhe në këtë natyrë të qetë që shumë e veçantë për publikun, jo vetëm është kjo ky momenti i një intimiteti, do më thënë brënda, kësaj vazos me lule, po duket gati si një buqet, i shkon edhe këtu fund marsit shumë, do më thënë, si sezon, do më thënë, edhe si momentum, sepse është i artikuluar mirë në përmjet fakturës së ngrotë dhe të ftohtë, është një artist që blun e ka shumë në element, do më thënë, të karakterit të ti, dhe gjithashtu ai, do më thënë, gjitha to thënjet që mua më bënë shumë përshtypje, është kjo ideja që artisti duhet jetë së pari, duhet jetë një njeri. Dhe këtu ndjehet ai sinqeriteti që ka përballë, domethënë, natyrës së qetë, përballë këtij të lloje luleje, domethënë, të egzaltuar. Dhe mbi të gjitha, padyshim viti 88 është shumë i rëndësishëm sepse jemi në fundin e një aset koleksioni e socrealizmit dhe patjetër ndjehen, si thua, ajo fillesat e lirisë, domethënë, edhe pse duket një kompozim apo një natyrë e qetë e thjesht, por ndjehen elementet ndërmjet detajit, do më thënë, edhe ndërmjet kësaj të përgjithshme, ndërmjet impresionizmit, fovizmit, do më thënë që janë rrymat të cilat ai sot e kësaj dite i cek me shumë kontekst. Mirë, sa i përket Buron Kacelit, të dashur miq, ne kemi patur her pas here të ftuar në program me veprat e veta, me kompozime, me peizazhe, me natyra të qeta, me veprat vjetra, me vepra më të reja. Pra kemi shënjuar kontributin e tij, kemi patur dhe Sadi Kacelin, tatin e vet, themeluesin, një ndër themeluesit të Galerisë Kombëtare të Arteve, një njeri studiuar në Paris me shumë kontribute në artin shqiptar. E kemi shqitur me vepër shumë të rallë, edhe ajo një natyrë qëtë. Ashtë një letra në artist njërë, si Matisi. Matisi, po, e famshme. Janë shumë element që e konsolidojnë shumë familjen Kaceli. Kaceli, pra breznin e familjes Kaceli. Buron Kaceli ka sot studio në vetë. Ne shpesh edhe e ndjekim, e vizitojmë. Ajo është një artist ashtu, si kur se thua ti, një artist njeri. Ka qënë edhe i angazhuar në politikë. Po. Një periud, në më thënë, të konsiderushme dhe janë element të mirë. Pra ndaj e i thot që të jesh artist në fillim do të jesh njëri dhe gjitha kanë ndikuar që shpaloset pasaj edhe në veprën e artistit si në këtë rast. E vërtet, ne urojmë shumë sukses kësaj vepre. Vepre, sepse vepra ka jetën e vetë, pavarësisht artistit, që urojmë që të pasuroj koleksionet tuaj dhe të jetë e pëlqyeshme. Bëre mirë jetona që evidentove elementin e detajit, sepse është ka një shkujdesje, do më thënë, dhe një ekzekutim piktorik që lidhet në përmjet estetikës, po edhe zhërvjellësisë që merë artisti duke punuar ditë pas dite. Kështu që
veçoritë sa më shumë ne të flasim, i shquajmë te kjo vepër. Dhe duke në detaje që regjia gjithmonë është e kujdesshme ti kap, më një herë do të ndryshojmë tablo. Po, e shijojmë, s'ka problem. Se ju bëra dhe kompliment për planin, kështu që le ta çojmë deri në fund. Ja. Ja duket. Shijojeni edhe ju të dashur miq pa koment. Dhe më vjen mirë që her pas here artist shqiptar kur shikon këto detaje duken si gjithë artistë ndërkombëtarë, sepse gjithmonë kemi pas këtë idenë e periferisë, me domethënë me qendrat e mëdha. Në fakt her pas here kuptohet që artistët tanë janë artistë të qendrave të mëdha, pavarësisht koha apo mundësitë që kanë pas përsa i përket sistemit të artë.